Duhani mund të ketë një ndikim katastrofik në shëndetin tonë. Megjithatë, njerëzit e konsumojnë atë çdo ditë për një periudhë të gjatë kohore, derisa të jetë tepër vonë. Gati 1 miliard njerëz në të gjithë botën pinë duhan. Është një shifër tronditëse pasi 1 miliardi vënë në rrezik miliona njerëz së bashku me veten e tyre. 31 maj është dita botërore e luftës kundër duhanit. Qëllimi i kësaj dite është rritja e ndërgjegjësimit lidhur me rreziqet që sjell konsumi i duhanit, si dhe advogimi për ndërmarrjen e politikave efektive me qëllim uljen e konsumit të tij. Në kuadër të kësaj dite, Njësia Vendore Kujdesi Shëndetësor në bashkëpunim me Bashkinë e Qytetit dhe nxënësit e shkollës nëntëvjeçare organizuan një aktivitet sensibilizues. Aktiviteti nisi me një tubim përgjatë bulevardit Dëshmorë të Pojskës dhe stacionoi tek Odeoni. Nxënës dhe personalitetet të bashkisë dhe Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor bën sensibilizimin e tyre. Pasisor aktivitetesh të cilat ne kemi kryer gjatë muajit maj, sot finalizohet me ditën botërore të luftës kundër duhanit. Këto aktivitete ku Njësia Vendore Kujdesit Shëndetësor, kryesisht kabineti i promocionit, i ka zhvilluar me shkollat, kryesisht me shkollat nëntëvjeçare dhe shkollat e mesme. Sot ky aktivitet u finalizua me shkollën nëntëvjeçare Esat Minaroli, ku morën pjesë klasat e 7-ta dhe të 8-ta. Ne kemi organizuar aktivitetin pranë Odeonit të qytetit për të patur një impakt më të gjerë që njerëzit marrin informacionin dhe të ndërgjegjësohen lidhur me të gjitha efektet negative që jep ndikon duhani në shëndetin e njerëzit. Dëmë shumë të mëdha, duke filluar humbja e elasticitetit të saj, duke filluar rrugosja, që është tek pjesa e gojës, tek pjesa e rrafëve të syrit dhe tek pjesa e qafës. Kemi dëmtim të mushkërive. Gjithashtu kemi dhe dëmtim të stomakut, duke bërë që të rritet acidi klorhidrik në stomak duke na dhënë ulçer në stomak. Dita pa duan është shpallur në vitin 1987 nga vendet anëtare të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, të cilat u përpoqën të ndërgjegjësojnë opinionin mbi dëmet dhe rreziqet e cigares, si dhe të inkurajojnë reduktimin e prodhimit dhe konsumit të tij. Duhani është helmi më i fortë. Është më thjeshtë të shkosh në luftë se sa të heqësh dorë nga duhani. Duhani të dëmton dhe shkatron mushkërit. Ti se shohim një cigare duke u tymosur, duke u digur, nuk e kuptojmë se jemi ne ata që po përvolohemi.